Mirëmbrëma miq të dashur të emisionit Privé, mirë se po takohemi sërish bashkë edhe këtë shtunë. Shpresoj që keni kaluar një javë të këndshme dhe sot do të kënaqemi bashkë me materialet të cilat i kemi përgatitur për ju. Mirëmbrëmën e sonte e nisim me një histori që ka të bëjë me stresin, ai pas një pauze në karrierën muzikore vjen sonte në Privé për të na shpalosur shumë detaje nga koha kur ai ishte i mbyllur, gjithashtu edhe për marrëdhënien apo lidhjen e tij me ish të dashurën, për muzikën, për projektet, për kolegët e gjëra të tilla. Në vazhdim materialin e parë për mbrëmjen e sotme. Jeta e tij është një dramë e vërtet që na përngjan në filmat aksion dhe gangsterët e vërtet në botën e repit. Muzika e tij është kryesisht e bazuar në jetën e tij dhe përditshmërinë që ai ka. Stresi së fundit publikoi këngën me titull Two Shots, e që si projekt është duke i paraprirë albumit të tij. Është konga 5 që nxjerri për një periudhë shumë shkurt. Normalisht që bëm pak vështirë më, ama shumë këngë fort në përkërrë po e di gjithkund. Gjithka ku po shkoj në për TV, kështu që jam shumë i kënaqur atë. Është një prej 5 këngëve të reja jonë edhe 7 që janë të dalë. Po, 12 është albumi jem, kam u titullu Arkhimed, ose Arkimedi, emri jem. Kështu që pritë se s'keni një hala. S'keni po sen hala. Dalë, gjithë dhe muj ka një këngë. Unë e s'muj me qitë një album për një ditë, edhe krejtë punën që kom bon s'muj me lëqu për një ditë. Du të milonë se cilës kongë një periudhë, mendoj, që edhe njerëzit me kongë kjartë, edhe. Edhe që ashtu, ka vendodhë. Ky album ka një rëndësi të veçatë për Arkimedin, është pothuajse i gjithë i bazuar në jetën e tij personale, që nga titulli e tekstet e këngëve brenda tij. Mi kom tri këngë që janë krejtë personale, një ona është që ka me dalë tash, po mendoj, ose në fund nëntorit, ose në fillim dhjetorit. Kurse me një janore kom një këngë që foli i fundit. Aty kom i nxjerr krejt atë vërtetat, kush është fake, kush është kështu, kush është ashtu, kush është ashtu. Krejt kom i përlo. Normalisht po, po dy. Tani e treta është që... Kam tri këngë që unë në albumi kam shumë personale. Të gjithë dim që Arkimed Lusha e qëndroi disa muaj i mbyllur në Borg. Mirë po, nga e nuk e dëgjuam asnjëherë arsyen e hyrjes dhe kohën e qëndrimit të tij aty. Arsyeja Romës në Rokon, unë jam akuzuar për një grup i strukturuar kriminal, çka do të thotë që ti merr pjesë me një grup shumë të keq, shumë kriminal. Unë s'kam pas lidhje. Tani unë mund bjen puna me njëf shumë njerëz, a din si në Kosovë, si Maqedoni, tani unë s'po mandin çfarë bën ai, a din unë kam dos, ai punë të veta, unë punë të mia. Edhe tani policia gjithçysh ka pa po, kam pas telefonata, edhe më mundu më montue. Amos kanë akuzue, kanë mbajt 8 muaj, tani mi kanë hek akuzën, unë thonë jo ti s'ki bosa, ndaj mund është me dal. Okej, okay, ka mirë këtu, ka pe njerëz ti ne, a din s'kena sand për ty, tani mund është me dal. Sa problem, a din më të fortë na ka bu. Stresi është tashmë i njohur për problemet me artistët shqiptar. Ai pati së fundmi edhe një mosmarrveshje me Ledrin, ku në një video nuk tha fjalë të mira për të, e më vonë ndryshoi qëndrimi i tij. Unë nuk e kam shoh Ledrin, është ne kemi çdo kush mes shokëve ose mes klikave, mes shoku ato hatër mbetet e vet, a din. Unë asnjëherë s'kam kalu limitin, a din. Se qysh kam një karakter shumë të fortë kur të ha bukë me dikon. Jo, unë s'e kam gjiku. Publika i demanton se janë shumë fllisht, edhe njerëzit i besojnë tash atë. Jo, ne kemi raport shumë mirë pe fillimit. Jo ato divergjencat, jo ulu, jo çro, jo ulu, po jo. Amo sa ne makrosorë që jemi shumë mirë bashk, atë. Shkojmë shumë mirë, sa herë shihemi, sa herë gjithë. Unë gjithë kom shku mirë me to dhe gjithë mendoj që kom shkuar. Po të kishte mundësi të largonte reperët nga skena muzikës, definitivisht stresi do të zhdukte një numër të madh të tyre, por sipas ti me arsye. Këta hijes veti tukëtën, po pasha familjen. Adin, kur hecin rrugë, kur e shojnë një hije, këtë hijes veti tukë, ta që tukët janë shpirt. Adin, një artist që s'ka shpirt, i që tukët është. A i mundet, mu bo milioner prej muzikës, adin, po, mu së kërëzon gjumë i natën, po të kalëzoj me qatë fikrize me jetue. Alloj, kisha hek 80%. Ja, kisha nonën 80% e kisha hek, po të kalëzoj drejt.
Jeta e ti personali me bukuroshën Casey zgjoj shumë pluhur në botën e showbizit. Gjithë shka rrëth tyre u bëlajmë, që nga kua ku nisi kjo lidhje e deri në momentin që përfundoj. Mirë po reperi ende nuk e kjartsoj se është apo jo në lidhje. Ja, nuk jam shumë lidhje, asë në lidhje nuk jam. Por, mendoj që, që shpethom, lidhje s'jam, edhe mund t'jem, po momentalisht nuk jam. Tashti mund është me guptu vetë, menopauz, atin, se cilin pun vetë. Stresi në publik dhe në shtypin në roz hi në kategorin e djemve gangster. Madje, ai ka këtë imazh tashë shumë vite, dhe këtë ja vullosi vetës me noftën bad boy. Mirë po gjesti ti i fundit në fansin në sëmur në vërdoj që këtë djallë ka shpirt e do njëherë dhe zemër të butë. Unë është mutut prej me, 80 kile, unë e s'jom hiqë rezikshëm, as kur kur është budalek mutut prej me, që vesh një njerit tjesht, unë është mutut prej një njerit, po njerëzit e kanë keq përdore dhe keq manipulu imazhin tema, din, ama kush ka njohë për jafër e dinë se kush jom, e dinë fort mirë. Përsa i përket djenjave, unë jam i djallë shumë e ndjenjë, shumë. Shumë, po mendoj që e kom maksimum, 99% jam me ndjenja normal, një njeri mirë që s'është i poshtë, që ka karakter dhe që ka dhimësëri duft me konë me ndjenja. Kështu që fansit i kom shku shumë surprise atë ditë, jam këthy, jam konë të shku rrugës për një rrugë shumë të gatë, edhe baba jam ka morë telefon duesh me shku pa e njoftë, adin, edhe kom shku me një herë aty, edhe i ka meta, i djali, i shala, jeton, adin. Po për mua kanë ditë shumë e fortë, atë kur kam pa një njerëz që më don pe në spital edhe me majicat e mia po bën operacione, për mua kanë shumë e fortë. Më një herë kam shkuar aty pa hezituar hiç. Stresi nuk do të ndaloj se punuari për veten dhe ata që e duan. Muzikë dhe ngjarje do të vazhdoj të prodhoj për shumë vite emri i tij.